Unë nuk jam kryetari asnjë partie politike, jam presidenti i vendit dhe punoj në interes të shtetit, punoj në interes të gjithë qytetarëve pa dallim etnik, ideologjik apo krajnor. Unë as nuk ju lënë diçka në dorë, as nuk ju marr nga dora deputetëve, ata janë të zotët të vetvetes, janë të zgjedhurit e popullit. Iniciativa është plotësisht kushtetuese ligjore dhe proceduralisht e rregullt, si presidenti i vendit do të kryej obligimin tim kushtetues.